Entja dhe premtja ditët më të nxehta të muajit korik, ja sa do të arrin temperaturat. Ditët e nxehta që kemi kaluar pritet të kulmojnë të enjtën dhe të premten, ku termometri parashikohet të shënoj 43 gradë Celsius. Datat 18 dhe 19 parashikohen të jenë ditët më të nxehta të muajit korik. Ndo një zonë mund të tejkaloj 23 gradë. Shkodra, Kopliku, Berati, Elbasani, Gjirokastra, Tepelena, Përmeti janë zona ku do të shënohen temperaturat më të larta. Në 5 vitet e fundit, Koriku i 2023-shit ka regjistruar temperaturën më të lartë në Shqipëri prej 23.6 gradësh në Elbasan, që me gjasa nuk pritet të kaloj nga vala e këtij Koriku. Ndryshe nga pjesa tjetër e territorit, në datat 18 dhe 19, zonat malore do të përfshihen nga rrebeshet e shiut. Megjithatë, javën e ardhshme temperaturat maksimale zbresin në 40 gradë Celsius.